Lajmi për vrasjen e familjarit të tyre në Shtetet e Bashkuara ka sjellë reagime të ashpra ndaj bashkëshortes vrasëse të Valmir Keços. Albert Keço, vëllai i 43 vjeçarit, ka kërkuar përmes mediave dënimin për kunatën kriminale dhe ka mohuar se vëllai i tij ka qenë i dhunshëm sikundër pretendonte Anila Keço. Sipas tij, vrasja ka qenë e paramenduar nga 34 vjeçaria, e cila pasi ka larguar nga banesa dy vajzat e mitura, ka goditur me thik bashkëshortin e saj që ndodhej në gjumë. Nga mënyra se si kanë rritur ngjarjet në familjen e vëllajtim, jam i bindur plotësisht që vrasja nuk është kryer për vendmbrojtje. Por ka qenë një vrasje e paramenduar dhe organizuar nga bashkëshortja e tij kriminale, e cila në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë kohës që ka jetuar me vëllain tim, e ka kej trajtuar psikologjikisht atë për të kryer veprime në ndihmë të bashkë të familjarëve të saj, si me para, po ashtu edhe me veprime të tjera si garanci për bashkime familjare dhe të tjera probleme. Albert Keço i ka kërkuar ndihmë Ministrisë së Jashtme për zbardhjen e plot të krimit të rënd, ndërsa ka shtuar se vëllai i tij është vrarë për para. Kjo kriminale duhet marrë ndëshkimin e saj. Do të marrë sepse të gjithë shqiptarët e duan Amerikën. Në qovë se dhe aty nuk do kishte drejtësi, nuk do kishte asë një kuptim. Prandaj unë i kërkoj, ndim, si juve medias që ju falenderoj, që në abet të mundur të shprehemi. Po ashtu, edhe shteti shqiptar, ministrisë jashtme, ministrit të brendshëm, të na ndihmoj për nxjerrjen e së vërtetës. Vrasja e Valmir Keços e ndodhur 3 ditë më parë në Shtetet e Bashkuara ka tronditur mbar opinionin dhe bashkëfshatarët e tij. Pas plagëve të marra, Valmiri ndroi jetë 3 orë më vonë në spital.